këto shqetësime që ju i keni ngritur në përpara europarlamentarëve, i keni ngritur në Bruksel, janë thuajse të njëjtat shqetësime që Sali Berisha i ka ngritur si arsye për të protestuar në datën 6 dhjetor. Ju do t'i bashkoni dhe ju kësaj proteste? Unë kam bërë të qartë qëndrimin tim. Ajo se çfarë kam bërë unë të qartë lidhur me protestat ndaj Europës, unë nuk besoj që është njëti duhur. Ne, shqiptarët, kanë nevojë për Europën. Europa do duhet konsideruar si dashamirësi dhe një mjet shtes i cili monitoron demokracinë e plagosur rënd në Shqipëri, shtetin e drejtës, shtetin ligjor, të drejtat e individëve. Instrumenti të cilin do duhet të ndjekim, do duhet të jetë i tillë që të jetë funksional. Dhe të jetë funksional, unë mendoj, dhe bashku me kolegët e mi, jeni zgjedhur që të gjitha ato shqetësime që mund të thot kushdo në Shqipëri, ti çoj në veshin e europianëve, dhe jo vetëm kaq, sepse kjo është e pamjaftueshme, por të marrë premtimin, angazhimin, mobilizimin e Europës që të bëhet këta shqiptarëve. Ne kemi zgjedhur këtë rrugë, do të thotë që kjo është rruga më funksionale.